Në qytetin e Bujanocit, Cirroll her, do të ketë një protestë të shqiptarëve të hënën. Për identitet e dinjitet është motoja e saj. Megjithatë, duket se ky organizim nuk po u pëlqen organeve shtetërore të Serbisë, të cilat sipas deputetit shqiptar në parlamentin serb, Shaip Kamberi, kanë filluar një val të ri presioni e intimidimi. Këtë e konfirmon edhe antari i tij partisë, Ragy Mustafi, që thotë se policia serbe po kryen edhe arrestime. Ditët të fundit të aktivitetet e policisë janë shtuar duke bërë presione të ndryshme ndaj qytetarëve shqiptar, duke filluar me arrestimin e disa për shkak komenteve në Facebook, në njërën anë, në anën tjetër, të marrjes në pyetje, përgatitësisht si stojnë ata ndalimi për të në biseda informative. Mustafi thotë se kjo protestë është e domosdoshme. Tregon revoltën e madhe për të cilën shqiptarët e Luginës së Brashërisë për një kohë të gjatë janë duke u ballafaquar me diskriminimin sistematik e strukturor të shtetit të Republikës së Serbisë. Kurse nga afër këto zhvillime po i ndjek edhe gazetarin e Preshevë, Hasan Hasani, që thotë se në protestë nuk pret eskalim të situatës nga shqiptarët. Unë kam frikën që ndoshta mund të ketë një skenar që të ketë provokime ndaj protestuesve, megjithatë qytetari i Luginës është i mësuar që t'i shmanget do qëpar do tendence që mund ketë organet shtetërore për të eskaluar protestën. Nga Këshilli Kombëtar Shqiptari, cili është edhe organizatori protestës, thanë se kanë të pamundur të flasin për shkak të angazhimeve.